Dy persona me motocikletë ndalen para sinagogës në Shkup në ora 5 të mëngjesit të së dielës. Pasi ka përcyer gardhin, njëri mbante një kënat me benzinë ndërsa tjetri bënte roje. Që të dy me kapele mbrojtëse të motocikletës, që i përdornin për maskim pasi që kishin për qëllim zjarrvënien e kultit fetar hebraik në kryeqytetin tonë. Nga pamjet e kamerave të sigurisë duket se kjo mbeti vetëm në tentativë. Por nga Ministria e Brendshme thonë se rasti po hetohet dhe po merren masa për gjetjen e autorëve. Včera во 7 часот и 22 минути во секторот за внатрешни работи Скопје ЈЈ пријавил дека на улица Апостол Гусларот во двор од верски објект забележал канистер за гориво и траги од горење. Веднаш по добената пријава од страна на полициски службеници излезено е на местото на настанот и се превземаат мерки за расчистување на случајот. Reagime pati nga ambasada e Izraelit në Shkup. Viviana Isen kërkon nga autoritetet që të zbardhet sa më shpejt rasti. Ajo gjithashtu kujton se ebrenjët në Maqedoni megjithse të pak në numër, kanë rënë të thella historike dhe kanë kontribuar në ndërtimin e paqes dhe solidaritetit për dekada të tëra. Një incident thellësisht shqetësues antisemit në Maqedoninë e Veriut, i pari që nga viti 1945 godete vetë vlerat e bashkëjetesës që mbështet komuniteti hebraik. Unë mbështes komunitetin dhe besoj se autoritetet do të veprojnë shpejt për t'i sjellë përgjegjësit para drejtësisë. Edhe Bashkësia Hebraike në Maqedoni e ka dënuar ashpër incidentin, duke theksuar se veprimet të tilla nuk janë vetëm sulm ndaj një objekti fetar, por edhe sulmi drejt për drejt ndaj bashkëjetesës. Sipas kryetarit të kësaj bashkësie, Pepo Levi, ky nuk është vetëm një sulm ndaj një objekti, ky është sulm ndaj vlerave që na mbajnë së bashku si komunitet. Ne jetojmë me traditat tona fetare, por gjithmonë kemi qenë pjesë e jetës sonë të përditshme, krah për krah me të gjithë qytetarët, thuhet në reagim.